Rreth 70.000 turistë kanë vizituar qytetin e Shkodrës gjatë këtij viti. Ky fakt bëhet publik nga drejtoria e zyrës së turizmit në bashkinë Shkodër. Genti Mema, I cili është shprehur se ky vit ka një tendencë në rritje të numrit të turistëve, të cilët ashtu si edhe në vitet e kaluara, janë kryesisht nga Europa perëndimore. Megjithatë, risia e këtij viti dhe sezoni turistik është fakti se në metropolin verior janë evidentuar një numër I madh turistësh nga Polonia, Rusia dhe Çekia. Kena pas një rritje të numrit të vizitorëve që shkon nga 30 deri në 40%, rezulton një numër afërsisht rreth 70.000 turista që kanë kaluar në pikat kufitare të qarkut Shkodrës, gjë që bën që të jemi optimist që ky numër do të në muajin në vazhdim do të rritet edhe më tepër, aq më tepër që jemi edhe në kulmin e sezonit turistik. Ky është një fakt lehtësisht I evidentueshëm edhe nga këto turista që shihen për ditë në rrugët e Shkodrës. Për sa I përket përbamjes tyne, do të thënë vazhdimisht numrin më të madh e përbajnë turistat nga Europa perëndimore, po gjithashtu të shumtë në numër janë edhe turistat që vijnë nga Europa lindore, sidomos nga Rusia dhe Polonia dhe Çekia. Janë tre vende që sjellin shumë turist në qarkun e Shkodrës. Bashkëpunimi me agjencitë turistike apo subjekte të tjera të biznesit duket se ka rritur numrin e turistëve në qytetin e Shkodrës. Megjithatë, gjatë këtij viti Bashkia e Shkodrës po harton planin e punës për punimin e një guide të re turistike, që do t'i shpërndahet në fundin e këtij viti në disa prej vendeve të Europës në mënyrë për të promovuar vlerat që mbart qyteti I Shkodrës.